Fali 5 vaktet e namazit, agjëroj Ramazanin, por punoj në një shtëpi të pleqve. Po. Në kuzhinë. Aty përdoret mishi derrit, por unë nuk e prek, as nuk e përgatis. Vetëm kur përgatitet, vjen erë. Fakti që i marrë erë. A, vjen erë aty në kuzhinë. Po. Allahu Gjellë Gjellaluhu thot në Kur'an, La ju kellifullahu nefsen illa usaha. Allahu se ngarkon njërion të i mundësive të ti. Ti mund tjesht situatat tila që sështë ndorën tate, për shembu. Ndodhë që një ambjent ku gjithë pinë duhan dhe ti agjërushëm. Prishet agjërimin? Faktikisht ka ndodhë ajo që e prish agjërimin. Qfar? Futja të tymit në përmjet rrugëve të ushqyerit. Futja e tymit, ose e parfumit që lëshon tym, në përmjet rrugëve të ushqyrit, pra në përmjet hunës, edhe e prish agjërimin, po në këtë rast nuk e prish, pse? Sepse nuk e ke për qëllim ti këtë gjë. Edhe ky rasti, për deri sa nuk është në qëllimin tatë, me një erën e mishit derrit, dhe aromën e ti, po jenë atë ambjent, nuk e si shpëton dot, sepse jenë punë të atil, s'ka lidhje fare, agjërimi është i saktë, ta agjërimi nuk prishet. Zoti i madh falet soft. Faktikisht ky është dhe një mesazh interesant për ata njerëz që nuk kanë sprova të tilla. Do thonë njerëzit vujnë për ta agjëruar tamam. Ndërsa ne elhamdulillah nuk na ka dhënë Zoti në siklet të tillë. Prandaj do të jemi falëndërues ndaj Zotit edhe për këtë gjë me fjalë.